Deri në Glogjani bën 27 km vrapim. Shtegun e filluan në Glarev në orën 7 të mëngjesit, e pushimin e pare bën në kullat e Haradinajve, ku edhe ndëruan të rënët. Vrapuesit po thonë se edhe lodhja po ja vlen, duke ditur qëllimin e këtij aktiviteti. Këtë shtegu është interesant, e interesant është edhe me kalune për këto zonat sakrificës tonë, këti se po e kujtojmë 20 vjeqin e luftës. Shtegu vene-vene ka qeni letë, vene-vene pak ma i fështirë, moti ka qeni njerë zakonisht i mirë sëtë. Në këtë rukëtim jo të letë, ku shpenzimi energjisë është i madhë, pjesëmarrësit kanë menduar edhe për ushqim e pije të shëndetshme. Kemi langje, kemi ujë, kemi portokaj, molla, limon. Limoni ka një ndikim të madh edhe në largimin e etjes. Shtegu 50 km Glarev Koshare, nga vrapuesit u shenzua në çdo udhkryq. Teksa përshkojmë fshatrat e Dugagjinit, priten mirë edhe nga banorët. Vrapimi në motën rruga e shpresës për shumë kë është shumë i dobishëm edhe për njohen me disa pjesë të Kosovës, të cilat nuk ishin pas rasti vizitojnë më parë. Që shatë në shkëm qenë asë njëherë? Kur shkëm qenë kësi? Për hetë parë. Mundësi e mirë kja? Fort. Dikujt vrapimin më të letë po ja bën muzika, e të tjerët muziken po e bëjnë vetë. Shtegun 50 km që përfundua në Koshare pas 9 orëve vrapim.